Mirë se erdhët në kuzhinën tonë, në kondin tonë të gatimit. Jemi gati si gjithmonë, si çdo mëngjes në të njëjtën orë, për të nisur recetat që zonja Vjollca ka menduar për zonjat tona të shtëpisë. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët në misionin tonë dhe sot mendova të sjell një makaron në furrë. Ndoshta dhe pastiçe quheni si të doni, si dëshironi, por ka bëlmet, madje ka jo shumë normal. Por pa bechamel, pa qumësh, në një formë tjetër. Do bëjmë makarona në furrë dhe janë pikërisht këto makarona divela që janë si tub. Rigatoni lexon këtu dhe minutazhi i zierjes së tyre është 10 minuta. Ne nuk do t'i lëmë 10 minuta, ne do t'i zjejmë 6 minuta për arsye se do të vendosen në furrë, do të përgatitet një salcë dhe për bërësit për të realizuar këtë recetë duhet një qep jo shumë e madhe, një thelpi hudhër, pak trumës, gjethe borziloku, 500 ml pure domate, nga puret e domates kam unë këtu, po, kemi 150 gram ortadel, kemi 120, në qik më pak, salam pikant, do me thënë duke i pjestuar këto me një laps në dorë për 4-5 racione, mund të hanë lirëshëm, i bje që nga 20 gram për shoqë të bjeri, do më thënë gati nga një lukë në kubik. Atyre do të kemi djath kaçkaval të but, 120 gram, 130 dhe 130 gram mozzarella. 4 kokra vejz, do t'i presim në feta, 2-3 lukë, 3 lukë djath parmigjan, dhe këto janë përbërësi. Do të fillojmë nga puna, duke vendosur fillimisht, do të punoj paralel me salcën dhe me makaronat, me 110 minuta kanë. Për një porcion që të ham normal, nëse ju do të konsumoni dhe një sallatë nga ato sallata që kemi pruar ne deri më sot, do të mjaftoshin 320 gram, po ne po vendosim 350 gram makarona. Kemi thënë që gjithmonë me 2 pako mund të gatuajmë 3 herë. Flas për anvisat që dhe ato me laps në dorë e kalojnë jetën, kështu që kemi sigurisht që varet nga numri antarëve dhe sesinë. Pa tjetër, pa tjetër, nuk do të hedhim shumë vaj, po 3 lukë vajulliri do t'i konsumojmë në këtë tigan, më falë, se të nxjerën e kam gjepër për diçka tjetër më vonë, në një tigan salce, unë do të hedhë fillimisht 2 lukë vajulliri. Në basi një lukë do t'a përdorë qikë më vonë, do t'hedhë qepën. Përveç të gjithë përbërësve që janë ndryshe nga tavat që kemi bërë e të tjera me makaronat, po asticës që t'je përmundi, shofë që vezët i qënë kanë të zjera sot. Po, të zjera, ma dje të zjera shumë, të zjera gati 10 minuta, i kam qëruar, dhe do t'i presë në feta rumbullake. Hudhërën. E presë dhe hudrën në fejta, në copsë, në basi do të tretet së bashku me qepën. I ka urdis të dyja, dirisa qepa të zbutet pak. Ndërko dhe makaronat i zjej një. Të zbutet dhe një qikë qepa, i vendosim pak kapakun dhe bëjmë gati, urdro? Makaronat, i kemi siel loj formash. Dhe do sielim, dhe do të qiko. Kemi si edhe me perime në bajmënd. Unë isha në më dyshje për të aprur këtë recetën për sëri makarona fure, po në një version tjetër me mini qofte të vogla, të zjera në salcë, të zjera mirë në salcë, salca është po kjo që do të bëjë nësot, por... Po qoftet me mishë, do të bëheshi? Po, me mishë, me mix mishë, do më thënë jo vetë me mishë vici, por mund të mërshim edhe një qikë nga kjo salami të agrim, edhe t'ja vendosnim brënda, ose një qikë panqetë, e bënë gogjatë shishme, dhe si kur kemi bërë pasha qoftet e vogla fare, i zjejmë
Në salc. Në salc, pastaj përgatitet dhe bechameli, po kur përveç llogarisë. Një rast tjetër. Një rast tjetër, po duhet të bëj një punë para përgatitorit që ta sjell përsëri. Për shembull, ato mini qoftët jap recetën edhe i bëj veç. Bën më vetë. Ti gatuaj veç që se s'ke s'na del koha. Është vërtet. Atëre, tani këtu ke qepa, unë do të hedh purenë e domates. Pureja domates i ka të gjithë përbërësit, vetëm se unë po e trazoj me qepën, është e përgatitur. Dhe ke pjesa asaj pak asaj majës lugës sheqerit, është salca, po thuaj se gati për të bërë një pastë zakonshme, që përgatisim ne, unë kam thënë dhe përsëris, makarona di vela, i kam të gjitha llojet në dollap. Të gjitha llojet. E lëm të zjej pak, salcën të jetë fare pak krip. Do të përmë ka pakun, do të jetë pak se këtu shtova uje dhe ka pak krip. I kisha hedhur pak, po nga që shtova ujin, duesh edhe një qik tjetër. Tham, do t'i lëm 6 minuta. Tani këtu, po zjen. Këtu kemi llojet e djathit. Këtu kemi, shiko, shiko sa më është bërë borziloku. Që ta gjeja në treg. Se më të borzilok? Po borzilok. Është bërë për të bërë japrak me borzilok. Ta më më japrak. Që unë në treg, po ta gjeja, thosha... I shumë ujë, se do shumë ujë borzilok. I vadis, jo shumë, sa të kalbet rënja. Po, në gjesë edhe në darke. Në më gjesë, ja bëjë smetin, ja bëjë smetin. Dhe duheshin 5, 6, 4 gjethe unë... Me një mbaroj punë këtë desha të them, edhe një tjetër, edhe më dvoglën. Ja këta. Dhe do të acoptoj me dorë borzilokun dhe do të apendos brënda në salc. Do të ullë edhe i qik temperaturën dhe salca po thuaj se është gati. Ja. Mund të ketë shumë avisa që sot kanë menduar të gatuajnë pastiche dhe mund të ndryshojnë pak atë rjedhën e pasticheve të zakonshme që ne gatuajmë. Ja, kaluan 6 minuta, edhe një qik, duan dhe një qik. Ndërko, unë bëj gati. Në një tas, kam zjerë këtë tasin, këto i kemi gëshërët e gatimit, e dinë avisat i kam pa, do të hedhë. Salam pikant. Do të hedhë mortadelën. Kemi edhe këtë pjesën këtu. Edhe pjesën tjetër të. Po. Do të hedhë. Të prerë. Edhe këtë do të apresim në kubik, vash me... Po, po, në kubik. Në kubik. Po, në kubik. Me bri 1 cm, jo shumë të mdhaja. I presim këshu në shirita. E fikim qikë sobën e plakën e salcës. Jo të gjithë këtë masë, mos e hap kapakun, se mos bësh pis, do të ahedhim brënda. Gjysmën do të ahedhim brënda tek makaronat, që të shkri dhe të regulohet, zvëndëson shumë mirë bechamelin, bën atë në gjitjen me përbërësit e tjerë, dhe gjysmën do të avendosim si shtres në mes. Që të treja llojet e djathit që kemi janë që shkrin. Po, sigurisht. Dhe mozzarella dhe parmigiano dhe kaçkavalli, dhe kryojnë ato si elastik kur e konsumojmë. Jo si elastik si qëmë qakisë. Si qëmë qakisë, mi se nuk gjitha termin e duhur të guzhjit. Jo, gjithet i elastik, ta mam, elastiku apet. Po mua, më duket si më e shishme, po ta thejmë ashtu. Shiko, bëjmë një shkëputi dhe një vjocet, me që pa të mere me gjatë publiciteti? Unë vetëm do të pres në feta. Vezët. Vezët, ja. Si kundër e thamë. Po pres. E vazhdojmë pas pak ka publicitetë. Ja ku jemi dhe jemi gati në fakt për të shtruar të gjithë përbërësit në tavë. Makarona në furë është receta, i kemi zjerë apo jo zënjë vjozë. Po. Makarona divela në formë tubi. Po. Tani. Përbërësit i kemi gati. Thamë që makarona i kemi zjerë 6 minuta, ndërkohë që duen 10 minuta. Dhe në bas 10 minutave, sigurisht kur të plotësot minutajë, makarona dojnë bëmyrë qikë më shumë. Po, shumë dhe te. Këtu përgatitëm salcën. Do të hedhim fillimisht pak salcë.
Dhe tani e hedhim të gjithë. Ndërkohë, kjo është pjesa e lëngshme, që është llogaritur. Makaronat do ta përthithin komplet. Pa. Dhe do të bëja të procesin që makaronat nuk do të rrinë të thata, po do të jenë të buta aqsa duan. Ja. Madje këto filluan ta përthithin që tani. Në këtë tas vendosëm djathrat në kubik dhe po, kaçkavall në butë, mozzarellën, këtu kemi parmigianin që do ta shtrojmë në shtresë. Tani do të marrim, do të hedhim gjysmën e kësaj sasie, do të hedhim çik vaj ulliri. E lyej me furç. Eksplorimi vetë është edhe kuzhina. Imagjino sa shumë receta ka me të njëjtin përbërës. Po sigurisht. Makarona, që, makarona ose mishpule që janë pafund. Tani, do të hedhim këtu gjysmën e sasisë. Ja. Gjysmën. Do të bëhet me shtresa, shtresa. Po. E nivelojmë. Ja, nivelojmë vetë këto. Komplet pjesa e tubit që është brënda, mbushet me salcën ose përbërësit që kemi ne. Këtë më falni. Shiko, këtu duhet kisha trazuar gjysmën. Po, që të bëhet në shtresën tjetër. Tani, këtu do të hedhim një shtres, duke ruajtur dhe pak për në fund. E hapim këtë shtresën. Një soj si kur do përzjesht. Si kur do të bëjmë atë musakan që e bëjmë me shtresa. Ai përzihej mirë që djathi këto po që të jenë të llogaritura edhe këto pjesë pikante të jenë në të gjitha anët. Tani vendosim disa copa veze të zjerë. Veze të zjerë në çdo gatim në hyn në punë. Sigurisht. Ja. Le të thermohen, nuk ka problem. Kam këtë pjesën këtu. Ja. Tani, i trazojmë këto, së bashku, hedhim edhe pak fare. Do të hedhim dhe një grusht parmigjan. Bëtë shumë e shishme, a? Shumë e shishme, ju tjetë, me gjithë përbërësit që... Dhe, me këtë mas tani, e mbyllim komplet. Ja, se do t'i hapë, do t'i reguloj. Hajde, pas ti që hajtë, do thoshim. Ka përqen shumë e shishme edhe shie kam përshtypje një japin lerëzat që hodhëm. Borziloku e freskon. Hodhëm dhe trumzën, a? Edhe trumzën. Po, e hodhëm. Ka i salami pikant në vënd të specit për shumë, nëse mes. Po. I ka të gjitha i ka brënda. Ja. Tani do t'hedhim fillimisht parmigianin. Po, mendova që t'jetë si një, jo. Po. Që t'jetë si një mbulesë. Do të vendosim të gjithë pjesën e djathrave dhe të salamit. E hapim edhe këtë. Ta vëmë në qendër. Tani i shohim, i hapim i çik kështu këto, këto bëhen krokante. Dhe në furrë nuk do të rri shumë. Sa do rri? Ë? 15 minuta. 15 gjithsej. Sa të shkrin këto djathrat, salca është e gatuar, madje salca është pothuajse e gatuar, vetëm pjesa e qepës që duhet të zgjente. Po, salca është merre edhe një val edhe në vend. Tani e zbukurojmë duke vendosur dhe disa feta të tila. Pa. Ja, jo prish. Që përveç se shijes dhe numrit sasis është dhe si dekor kështu vetëm në mes të vendosim. Dhe gjithë shka është gati. Por 15 minuta e kemi gati për ta shijuar, e kemi menun të fokusuar në ekran, makarona në furë ose pastiçe me këto përbërës. 350 g makarona, një qepë vogël, një thel pi hudhër, 500 ml salcë domateje, 4 kokra vezë,
150 gram salam mortadela, 130 gram salam pikant, 150 gram djath kaçkaval, 130 gram djath mozzarella, 4 gjethe borziloku, trumz, 4 lugjele parmigian dhe 3 lugjele vaj ulliri gjithsej. Këto ishin përbërësit e kësaj pastiçe që ka vjen ndryshe. Po, dishat i them anvisave, që këtu po thuaj se salca u përthith komplet nga makaronat, vetëm është shumë pak e lëngshme. Dhe do të mjaftoj kjo për furrën time 15 minuta, për ndonjë nga ju 20 nuk është taksative fiks varet kjo. Po mbaret nga fura. Edhe sa po të shkrin djathrat, ne mund të vendosim në tavolinë për ta konsumuar. I duhet vetëm 15 minuta, po e vendos në furrë dhe para se të shkëputen në zonja Vilca për edicionin e lajmeve. Po, unë do dëshiroja që me që qërshit i kemi në treg. E në ndë të stinës. Mund të gjejnë ambisat në një... Jo, së shlim qërshit, është verë, e ambër. Verë. Mund të gjejnë një qërshit të lirë. Po. Që zakonisht e bëjmë reçel kur bie pak çmimi. Po farat i kemi rrotë edhim apo? Jo, nuk i kemi. Unë i kam larë, kam hequr bishtat dhe këtu kam ruajtur farat. Bërthamat. Do të hedh bërthamat në një tenxhere. Po. Do të hedh këtu për komplet sasinë që kam unë 600 gram. 600 gram qërshi, mund t'jen qërshi të bardha, mund t'jen vishnje. Do t'i heq bërthamat, do t'i laj, dhe me bërthamat këtu do t'het uj pa sheqer, do t'i zi për nga momenti zirës 6 minuta, pastaj do t'kulloj, do t'largoj bërthamat dhe do t'ruaj ujnë. Ka me një stika dent, i nxirni bërthamat. Një riciklim, mos i hithni bërthamat. Shumë birë, po. Duke më smartu recet. Edhe kur bëjmë reçelin, për sëri unë kështu e bëjmë, me bërthamat i ruaj. Atë, më falë, i ruaj duke i kam aparatin është komplet. Që shqyrojmë. Që eqë bërthamat, jo, i ruaj bërthamat basi ti. Jo, pa tjetë. Kështu që. Për ta mësuar dhe si recet, po qëfar është kjo recet tani? Për qëfar bëjmë një komposto. Një komposto me... Që mund të aftohim në frigorifer, po dhe mund të arruajmë në kavanoza, nëse i mbyllim, i lëm një peshqir me kokë poshtë të valojnë, mund të arruajmë për një kohë shumë të gjatë, por po e bëjmë diçka sekundare për ta konsumuar në ditë të tota. Se dhe pak mund të jenë fjalla vjen në trek, të freskët. Po, po sigurisht. Dhe mund të shfrytëzojmë në këtë formë. Pas pak, në pjesën e dy do të realizojmë komposton e qërshive, ndërkohë kemi vendosur dhe pastiçe në furnë, ndiqni për t'i serviruar në pjesën tjetër. Mirë se erdhët në pjesën e dytë të këndit të gatimit, si kundur e lam, që nga pjesa e parë do të përgatisim tani një komposto që shje, me qënë se janë dhe në trek, por si kundur në ndoqët në pjesën e parë, zonja Vjolca ka mbajtur për thamat e që shive, mos i hithni në pras. Do të heqim fillimisht bishtat, po. Do t'i lajmë mirë që shijat, ose i lajmë mirë pasaj heqim bishtat, dhe më pas me instika bend, ose kush ka në shtëpi një është thjesht instrument që heqim dhe ullint, bërthamat e ullinjve, por mund të heqim dhe bërthamat e qërshis. Larguam bërthamat, i ruajtëm ato në një tas dhe i zjem për 5-6 minuta duke logaritur kohën nga momenti i zjerjes në pak uj, në 500 ml uj. I kullojmë në një sit, pra, dhe largojmë bërthamat dhe ruajtëm vetëm lëngën. Lëngun e kemi këtu. Shtuam dhe një sasi tjetër dhe sasia e gjendjes e lëngshme e lëngut tani bashkë me lëngun e bërthamave është 1 litër ujë. Do të hedhim një gotë sheqer. E tresim sheqerin. E kemi kulluar, ëh? Më fillo bëhet tamam si shëgjeti tani. Ujë nuk është në domthoni tej dukshëm, është erësuar pak. Fillimisht kur ishte me pak ujë, ishte gati si në rozë. Tani dhe sheqeri ka marrë një ngjyrë në të verdhë, po thuaj se të errët. E tretëm sheqerin komplet dhe do të hedhim qërshiat. Qërshiat janë, mos dhe që në e këtë qërshiat? Mira që në kam, shumë të mire. Që janë të zezat e erëta, vishnje. Po, vishnje. Atëhere, ja, huj zjehu, hedhim dhe qërshijat dhe i lëmë që të zjehin nga momenti zjerjes shumë pak.
3 deri në 5 minuta. Vendosim kështu. Këtë. Më në fund, kur të ketë zirë lëngu bashkë me qershiat, se temperatura e qershiave ishë në temperaturën në ambientit. Sa të zirë shumë, si për... Jo, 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 shumë pak, shumë pak. Tamam, se komposta është. Do të hedhim një lugë gjele, lëngë limoni, dy janë tepër, po për ndo njërin që e do pak të anoj nga pjesa e thartë, mund t'i hedhi dhe dy, dhe më pas në fund fare, 50-70 ml, do shtatë të ditë, verë, po që vera tjetë e ëmbël. Nëse do t'ishin qërshia të e bardha, unë nuk do t'hidhja verë të kuqe. Do t'hidhja verë të bardha. Verë të bardha. Me që qërshia të janë vishnje, bravo, shumë mirë. Niki një verat më mirë. Ka patur një emision për verat, një sezon për tërë. Disa emisione. Po, një sezon për emisione. Me gjitha të është kulturë. Po, është vërtet. Është shumë mirë. Kështu që unë një vetëm atë që pizë zakonisht edhe, kaqë. E lëmë që të paloj, një këshikë do dhe pak. Ndërko, kemi nëzjerë. Do të servirim makaronat, se janë bërë shumë të shishme. Do t'i servirim, pa tjetër që do t'i servirim. Si kemi provuar si që duhet, por është pjekur tashmë tava. I kemi gatuar në pjesën e parë, ndryshe nga pasticet tradicionale, apo ato pasticet që kemi sjellë deri më sot këtu në këndin ton të gatimit. Ka tre lloje djathësh, salam pikant dhe mortadela, makarona divela në formë tubi, bashkë me tre llojet e djathrave dhe 3-4 kokra vezë. 4 kokra vezë. 4 kokra vezë, pa. E se vjen tashmë. Tani, anvisa do të më kuptojnë që... është ende nxetë. është nxetë dhe kjo duhet të... Shife, a i që më qakizit. Po do të mundohemi ta servirim disi. Salcën e ka të bolshme. Më është... Zvëndëson në rastin tonë... Këtë apo të tjetër me të tjetër me të tjetër? Kjo është pastaj ajo mënyra më originale, po është shumë nxehtë. Është shumë nxehtë dhe është shumë nxehtë. Shpërbëhen. Filloi edhe. Po, është shumë nxehtë, ja shikon? Ja. Ja. Ky është efekti i djathrave, ëh, po, pjesa e çamçakizit që thamë. Ja, mirë është. Nëse do ta lëm akoma që të ftohet edhe pak, ajo do të dalë një trup i vetëm. Megjithatë, edhe kështu gjithë përbërësit e derdhur tregon se si janë mbushur pjesët e makaronave brenda. Kjo është një gjethe borziloku. Edhe me salcë po edhe me djathrat janë mbushur, sepse kanë shkrirë, mozzarella, djathi kaçkavall. Mund ta servirim përsëri me një gjethe borziloku dhe sepse ka edhe në ta fshijmë një çik të pjatën. Mund të shiosh një qikë, për të thonë anvisave që aja vlenë që anvisat të gatuajnë. Deri të procesi i punës që ndoqëm, që ishte i thjeshtë edhe me pak përbërës, sepse anvisat, nëse si kanë tre loj djathra, është do një avjollë, po mi afton të kënë dy që shkrinë fjalla vjenë, nëse duham të zëndësojmë apo të... Unë i garantoj anvisave që me këtë recetë nuk kam dalë jashtë asaj kuotës normale që ne shpenzojmë gjatë ditës. Shiko. Unë nuk di të them se cila nga pasticet që kesi lësh më e mira, se sa bën një, them kjo është më e mirë se ajo e parë. Këtu në pjatë duket shumë se u derdhë ajo pjesa katrore, po shiko sa e vogël është, do të ishte një trup i vetëm, që këtu janë 6 copa lirshëm. Nuk di këtë të caktoj si më të mirën dhe rritani nga këto pasticet që nga kesjelë, po e lëkë së të fundit që kesjelë. Se gjdo herë që i sjelë, njëra është më e mirë se tjetëra. Kështu që edhe anvisat që e din mirë këtë punë, sepse dhe ato i gatuajnë bashkëmene në shpite tyre, mund të zgjedhin të i gatuajnë në këtë formë makaronat. Unë do të hedhë një lugë lëngë limoni. Kjo konsumohet e ftohtë besoj, e? Sigurisht. Do të hedhë këtu dhe verën. Dhe... Një aromë e mrekullueshme që nuk ka nevoj për absolutisht asnjë aromatizues tjetër. Êshtë vetë aroma e? Ja, po t'isha në shpi, do kësha hedhë qik nga ajo manzurana që kam në shpi. Po. Dhe do t'mi aftonte. Ajo është si livando.
si parfum, bjeverë të mirë. Bjeverë, tani duhet të alargojmë. Nuk është nevojë që të alëmë më tepër. Êshtë njësoj si ato perimet që mbanë mund në dimër, ditologja jonë, erdi që i futi për pak momente. Një sekundë, po. Që frutit të mbetet, i freskët dhe... Kështu si që është do të afusnim për shumë në për vazo? Po, kështu. Mjafton që vazot të mbylleshin hermetikisht. Dhe kur ftohet që është një temperatur të ftohet freskët... Të dy recetat që kam nduar për sot. Dhe mirë bëre që ne solla dhe këtë recetën e kompostos, sepse sot jenë dhe shumë në tregë. Nuk mund t'i konsumojmë të gjitha ashtu si që janë, por anvisat njëherë reçel, njëherë komposto, edhe freskohemi në këto ditë të nxehta. Edhe njëherë për bërësit e kompostos mos harojmë, 600 gram qeshi, një gotë sheqer, 1 litër ujë, 80 ml verë e kuqe, 2 lugë gjelle e lëngë limoni verë e ëmbël. Gjysmë kile qeshi, ju aqni bërthamat, zgjeni edhe bërthamat, pas ta hidhini. Sepse lëshojnë akoma atë... Lëshojnë aromën, lëshojnë... Tullin që mgele, tullin që mgele. Dhe i kalojmë në sit. Po, i kalojmë dhe në sit. Kjo ishte fantastike, këtë po pres ta tëftohet dhe ta provoj dhe sigurisht ta... Për këtë garantoj unë që shtetë. Dhe të lumë shinduar, do të mbyllim këtu këtë hapsir gatimi. Shpresoj të ju kemi shoqëruar në orët tuaja të mëngjesit, dhe pse jo të kemi frymëzuar për gatimet e ditës. Klikoni në balkanu.com, ja ku është faqja lider e informacionit, kolegët në ndimojnë që të gjitha recetat e zonjës Vjollca të i hedhim aty, bashkë me shpjegimi, me përbërësit, me procedurën, për t'ja bërë ditën më të lehtë anvisave tona, për t'i thënë stop atyre ideve që do gatuaj nesër, sepse aty ka plot. Lera një zonjës Vjollca të mendohet që far gatuajnë për nesër. Miru papshim, falemderit. Miru papshim.